mund t'i kushtoj me humbjet pushtet, po ai nuk mërzitet shumë për këtë pjesë, ai mërzitet ma shumë që levizja ti vetë vendoj se ti ketë spaku mbi 35% apo 40% të votave tashme dhe edhe në qofë se do të mbetet në opozitë është shumë komod nëse partia ti dhe më hëndo dhe të me një numër jashtë zakonisht të matë të deputetve dhe aje ka komitetin e pilot pas taj që të rrjedhë në opozitë. Përveç në rrasë se bashkësia dhe komtare mund të putë në ato listat e zeza apo të shpallë në një tip të 9 grada si që ka shpallë Sali Berishën Shëbaja në Shqipëri, atëherë mund të themi që ai do të ndodhet para aktit kryer dhe pastaj qëndrimi i tij si personalitet politik do të jetë jashtëzakonisht i diskutueshëm edhe me premisa të dobësuara edhe për të thënë domethënë vetë partinë e tij lëvizin vetëm. Mund të vi ide te kjo situatë? Po, nëse mos ka çelët të futet në ngrata? Po ne pam që deri dje kemi mendu që nuk është asë e letë allaj që t'i prishum gjitha raportet me bashkinë ndërkombëtare, po po ato që për 24 orë po thuj se vetëm kalun në një raport armiqësie jo të misis dhe raporteve të mira. A dhe natyrisht të thonë besoj që nëse kryeministri Kurti dhe qeveria ti nuk reagojnë për të bashkërëndu aktivitetet e tyre me bashkinë ndërkombëtare për të tërhekur këta kryetarë të komunave në disa pjesë apo zyre ku nuk janë seli qendrore e komunës, por janë si pjesë përbërëse ose pjesë organizative e selisë dhe komunave të veriut të Kosovës, atëherë sigurisht që reperkusionet dhe sankcionet do të shkojnë dhe mbi baza personale dhe shtetërore. Ajo që ka mushja sa nështë domthonë kur dëmtohet Republika e Kosovës, kurse aspekti personal nuk më shqetëson shumë, sepse të ke fundit nëse nuk ullhet Zoti Kurti lëvizjen vetë vendosje, do të vijë një lider i ri që nuk ka spak rëndësi, apo dhe parti tjera, liderët vijnë dhe shkojnë, për mua shumë i rëndësishëm interesi shtetëror, pavarësisht se kush është e krye të qeverisë. Nuk është interes shtetëror që të shtrinjë sovereniteti në veri? Nuk do të kuptuar kësisoj, kjo është mjëra me thjeshtë, si më thonë për të ashtru problemin, unë mendoj që interesi kryesor i Kosovës gjithmonë shtirja sovranitetit atje, pa i sovranitet do tjeti qëndrushëm, më dhe më shkoj si pas parimeve ku... Po është i pa qëndrushëm kjo? Më shkoj si pas parimeve ku ne bëjmë një hapa orë dhe pas taj detyruhëm i t'i bëjmë 4 hapa apo 5 mbrapa. Kjo është më thonë kur politika bëhet në formë amatoreske dhe e pa koordinuar me meset ta ndërkomtarës, sepse do dim që Kosova nuk është një shtetë i cili ende ka pavarësinë e saj, dhe më thonë të rëmbëlaksume, nuk është shtetë i antarë i OKB-s me drejtat plota, dhe ne kemi nevoj djarë zakonës shumë për bashkësinë ndërkombëtare, qoftë për shtirë e sovranitetit plotë në veri, qoftë dhe për antarëshimin tonë në organizatat edhe euroatlantike edhe organizatën e kombëve të bashkume. Sepse une i kam cekë para disa dite edhe në një status në Facebook që edhe po të keshëm si mos sovranitet në veri o në Kosovës të plotë, nuk na duhe ja zhënë se nuk e kemi më bështetit në meqëve ndërkomtarë, për qëfar arsye se ne sfindojmë që të bëmi pjese mekanizmave ndërkomtarë dhe për të bërë pjese NATO-s, bashkimit e Europian dhe organizatës e kombëve të bashkume, është e pa mëndshme pa më bështetje në Britanisë e malë, shtetëve të bashkuarat Amerikës dhe Unionit e Europian. Në rrasë se ne nuk e kemi në manë përkrajnë e këtyre tri superfuqive ose tri organizatave dhe shtetëve në këtë rrasë ndërkomtare me fuqi superiore së në kontinentin Evropian, qofë në aspektin e sigurisë apo dhe të mardhonjëve ndërkomtare, i bije që dhëtë jemi në shtetë izolium, po kërëse së kurse Palestina, i cili në kushtë të janë të arsumë në organizata ndërkomtare, dhe gjithë mund sovraniteti i ti bije në diskutim, dhe saharë që Sërbis të teket, mund të nëjë mësynë, dhe më thonë, me forcat e sajtë, nëjë shqetësën, dhe më thonë, kufirin, kuptimin e asaj që si që po bënë tani, jo po i qojmë forcat në veri, jo po kemi të mënë probleme në shkaktën përmes qytetarëve sërbë që jetoj në Kosovë, dhe kësisoj gjithmonë jemi të sfiduar qoftë në rafshin e branshëm, qoftë edhe në rafshin ndërkombëtar të sigurisë dhe të bërit politikë.